dy proceset rëndësishme që përfshihet familia Berisha. Në orën 9 është seanca për Gërdecin, ku është thirrur djali i zotit Berisha. Çfarë pritet ndodhi? Për ata që nuk e dinë. Në seancën e parë nuk paraqit sepse nuk ishte njoftuar nga. Mund të mos paraqitet edhe nesër? Ne nuk dimë se çfarë do ndodhi nesër në orën 9. Pra, dhe është e njëjta gjyqtare. Pra, është gjyqtarja Irena Gjoka ajo që e drejton atë seancë dhe ka edhe dëshmitar të tjerë. Pra, seanca për Gërdecin është lënë orën 9, ndërkohë që seanca për masën e sigurisë është lënë orën 11. Pra, nuk e di se si do zhvillohen gjërat ditën. Do kesh shumë punë nesër, kjo është e sigurt. Po, paralelisht është në gjykatën e lartë kërkesa në orën 9 për vulën, po ajo bëhet në këshillimi. Pra, më shumë se sa pritet zhvillimi ditën e nesërme në lidhje edhe me procesin e Gërdecit. Cili nga proceset mund të ketë një shtyrje, nëse do ketë? Pra kjo e Gërdecit mund të ketë një mos paraqitje të zotit Shkëzën Berisha, ka mundësi ligjërisht, i lejohet? Ligjërisht, normalisht në seancën e parë kur ai nuk paraqit nëpërmjet rriteve sociale pretendoi që nuk i kishte vajtur shkresa nga prokuria posaçme. Nuk e dim se çfarë argument do ketë ditën e nesërme, do paraqitet apo nuk do paraqitet në seancë, por gjithsesi, edhe po nuk u paraqit ai ka të dëshmitar të tjerë të cilët janë thirrur në seancën e nesërme. Plus që është e njëjta gjyqtare që është në të dyja seancat. Pra mund ta përjashtojnë nga një, nëse do merr parasysh, po të tjetra se përjashtojnë dot. Ndoshta mund të ndërpritet për momentin gjyqi i Gërdecit sa të shfrytojë do procesi për Berishën, po gjithsesi nga praktika që kemi patur me seancat e mëparshme për masën e sigurisë detyrim paraqitje, avokatët kanë përshtypjen që ditën e nesërme do të gjejnë kërkesa të tjera. Pra po kapen të procedurat, nëse shkoj taktika e avokatëve të zotit Berisha. Por kam përshtypjen që ditën e nesërme ndoshta edhe me vonesë, por gjykata duhet dalë me një vendim në lidhje me masën e sigurisë, pasi ajo ka afat brenda 5 ditëve duhet të shqyrtohet nga shkruarja e kërkesës nga prokuroria e posaçme. Prandaj po them që nuk dihet se çfarë, nëse do ndjekin të trafikun e herës së kaluar, ndoshta dhe gjykata do detyrohet të marrë avokat kryesisht për ta bërë kërkesën, për ta përshqyrtuar si kërkesë, pasi dihet tashmë dhe praktika u vendos edhe në seancat e mëparshme, në caktimin e masës së mëparshme ku pavarësisht largimit të avokatëve dhe dorëheqjes së shumë avokatëve, përsëri u gjet mekanizmi për ta vendosur një masë sigurie. Pra është një ditë e vrullshme ditën e nesër për familjen Berisha, flas në orën 9. Është në orën 9 është kërkesa pra që ku duhet të paraqitet zoti Shkëlqen Berisha dhe në orën 11 është shqyrtohet për baban e tij, pra për baban e tij, pra për zotin Berisha. Pra është njëjta gjyqtare dhe pra pritet zhvillime, nuk di ç'të them, domethënë ditën e nesër. Ajo që ka mbindje është që avokatët përsëri do bëjnë kërkesa të tjera që në mënyrë që të shtyhet, ndoshta mos të zhvillohet seanca aq shpejt sa ç'mendon.